është ambienti është më ndotën se në shumë komuna tjera për shkak të veprimtarisë që ka të Po qimentos. kuptova. Nëse merrni krahasim nga vitet mëhershme, sigurisht se për çdo vit ka ndryshime dhe ka ndryshime pozitive në çështje ambientale. Po, kuadrët kësaj, unë kam thonë që do të kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm të mirë me menaxhmentin e shatsemit për ta ulë sa më shumë këtë ndotje të ambientit. Dhe jemi fokusu në parqe. Dhe me këtë rast, për përmendit dy parqe që janë në duke implementuar në gati në përfundim, që ndikojnë në ndryshimin e ndotjes së ambientit, pra që Mjaftojnë ketë këto më dy pak, parçet. jo, asnjëherë, parqes mjaftojnë asnjëherë, por për herë parë bëhet një park i qytetit që nën të lezit, Pse s'ka së pasur deri rritjes më kështë. tash, sipas jush? Thash pëse s'ka pas një interesim shumë veçantë për t'i po. Unë thash një kryetar komune varen se si do t'a orientën bugjetin. Dhe unë jam dindin bugjet, pak diçka kemi rritë për vitin ashëm, është ta një 500 mjero, po nuk është të zgjidhje 500 mjero që rritët bugjetin. Problemi si orientën, një krye familjar është një cikur një kryetar komune, se për mu familja është honë e lezit, gjithë shtetarët familjës, antarët familjës institucionale. Tash edhe ish kryetari, ose kur të që t'vjen edhe pas mirë, ta ketë një din bugjet, por vazhësisht se si prioritizon. Nëse unë kam thonë që arsimi do t'jetë prioritet, shëndetsia dhe zhvillimi ekonomik, dikush tjetër mund të ndaj, ose ta prioritizoj si infrastrukturën rrugore, ose diçka nuk mund të imaginoj tash. Po ka shumë rëndësi se si ndajmë prioritetet. Dhe po ashtu jemi në pothuajse në stinën e dimrit sa jeni përgatitur si komunë që të pastrohen rrugët se zakonisht gjithmonë ndodh Kosovë që i ka zënë pa përgatitur. Do thotë është mjesi Në dhjetor, befasi mjesi për mendesh. janari, po si Jo, është mundur? në befasi në nëzën dikun ka gushti, për ndryshë ndimit s'ka befasi. Po, ne e mundu të bëjmë përgatitjet për pastrimin e rrugëve. Vitin e kaluar kemi qenë gogja mirë të përgatitur, shumë efikas, edhe pse ka qenë si fillim i mandatit, po nuk kanë pritur, kemi kompaninë e pastrime që merët ma shumë me hapjen e këtëre rrugëve se pastrime se me në batin këtëre rrugëve, duke i falenderu edhe Arbotego që është me mbanë këtë segmentin ka qenë ikonë i lezit të autostradës edhe Ministria Infrastrukturës që me mbanë tash këtë magistralin prej honit e lezit Goraz Globocic edhe aty nga kanë dimon për ndryshe këto pjesë tjera që nuk kemi shumë rrugë ne Tek fshat edhe me rasti është mbanë gjendja. po mirë është ne me mbanë për mes kompanisë të pastrimit që i ka disa mjetë për pastrimin e borës.